paharuar dëshirën dhe këmbgulljen për të reflektuar, për të mësuar, për të përmirësuar dhe për të shtrënguar dhëmbët kur pengohesh apo rrëzohesh, që të ringrihesh përsëri dhe të vazhdosh. Disa thonë dhe thonë për ditë se Shqipëria është sot më keq se ç'ishte. Po, në të vërtetë, ka vetëm një gjë që është më keq sot se sa përpara 11 vjetësh në Shqipëri, vetëm një, Partia Demokratike e Shqipërisë. Mbajeni mend sot këtë fjalë. Unë nuk shoh filxhan dhe nuk parashikoj të ardhmen. Por ne dim të lexojmë mendjen e popullit, jo vetëm se kemi patronazhistët, po sepse kemi tani më një strukturë shkencore të kolauduar që bën anketimet e përmueshme të opinioneve të njerëzve. Në zgjedhjet e ardhshme, PD-ja zorë se do të marë më shumë mandate se në vitin 1997. Mbajeni shënim. I vetmi ndryshim është se atëhere e tërë Shqipëria ishte në umnerën kura ajo parti. Ndërsa këtë herë, umnera është destinacion ekskluziv i vetëm asaj partie. Një destinacion i zgjedhur me vullnet të lirë prej udhëheqësve udhëprerës të saj. Disa thonë se Shqipëria sot është vend patrinj, pat ardhme, dhe madje edhe pa mundësi për të mbajtur frymën gjallë. Pat ardhme dhe me borxhe e me halle deri në fyt, Shqipëria ishte kur populli i largoi ata që i thonë këto me të madhe. Ndërsa sot e ardhmja e Shqipërisë është një horizont që afrohet për dit, sepse për dit Shqipëria ecën drejt saj, duke arritur rezultate gjithnjë e më të dukshme në çdo drejtim. Një shifër nuk e kam nxjerr nga sirtari i Partisë Socialiste, po nga Google-i. Kur ne morëm detyrën, gati një çerek shekulli pas shëmbjes diktaturës, prodhimi i përgjithshëm kombëtar i Shqipërisë, pra e tërë sasia e paras së prodhuar në Shqipëri, ishte 12.7 miliard dolar. Brënda një dekade, ne e kemi dyfishuar atë në rreth 25 miliard dolar. Në të dhënat publike që mund t'i gjeni, mjafton të kërkoni prodhimi GDP-a e Shqipërisë, thuhet eksaktësisht 25.4. 12.7, 25.4. Patjetër që ata që do të kundërshtojnë do thonë që Google-i punon për ne. Gjithë punojnë për ne. Po më shumë se të gjithë ata punojnë për ne. Dhe punojnë me këmbgulje të madhe. Ekonomia tashmë po rritet në mënyrë që ndryshme. Dhe prandaj edhe pagat janë sot pak krahasimisht më të larta, jo vetëm sektorin publik, ku ne
e arritëm për para parashikimit mesatarën e premtuar prej 900 eurosh. Po edhe në sektorin privat, ku në fushat prioritare të zhvillimit të vëndit, pagat reale janë ende shumë më të larta sa ato që deklarohen, pavarësisht progresit në luftën kundër informalitetit, që është qartësisht i pamjaftueshëm. Borxhi publik, i cili kur ne morëm detyrën, ishte komplet jashtë kontrollit.